Krejt, ja, shka jemi, hasht shqiptar, që jemi shqiptar, jemi kërë katarik. Kush e ka kthy? Turkia. Pse? Turkia, dhe që Turkia, Turkia ka bërë 300 vjetë, 200, 300 ka bërë të bërë. Jo, që të përçamje që po bëhen mes fejeve, mes katolikëve dhe muslimanëve, edhe që po bojnë braktisjen e fesë. Që unë i simpatizoj fetë, i respektoj fetë, çdo njëri e ka drejtimin e vet, sjelljen e vete, parimet e veta, nuk shoh diçka diçka të keqe në asnjë në asnjë fe. Qoftë se është mirëkuptim, ka mirëkuptim edhe ka sjellje të mirëfillta, pa mendime të negative. Shpërnguljen edhe po po thotë unë nuk jam as musliman as katolik, po Po hjeket prej fesë. Po qyre ata njerëz që vujnë prej komplekseve vlerave të ulëta, shumë, ata nuk janë të përcaktume kërkon diçka adekuate, po janë shetic, shetic kështu që për ato muhabete as vetë nuk dinë se çka do me thonë dhe në prapavijën e tyne, po është është në ndikume në hijen e diçkafit, sigurisht e shtynë. Për ata, për logjikë teme, ata nuk janë komplet njerëz. A ka, a ka ndodhur përpara në Kosovë me braktis fejen? Unë nuk e maj mend, nuk e di. Kam do vjet bukur shumë, po nuk e di që ka braktis fejen, ka lanë fejen, edhe sigurisht ka pas, ka pas. Devijime ka pas, sigurisht. Po dhe këtë e di. Bac, He. Tregona pak qëto përçamjet mes fejeve që po bohen. Po. Pse po pe braktisin fejen islame këtu? Pe braktisin, po tash pe braktisin dikush që po duket ma mirë a njëna, ta di që krejt, ja shka jemi, hasht shqiptar, që jemi shqiptar, jemi kërë katolik. Unë e bëj me nënën time, me qalakë, me keq, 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 besën në rokë ishte e vogël, fanacie je katolik, thosh. Katolik, e krejt jemi konë katolik. Po ja ka kthy, e di dikush e ka kthy. Kush e ka kthy? Turkia. Pse? Turkia, dhe që Turkia, Turkia ka bërë 300 vjet, 200, 300 ka bërë të bërë. Krejt, a ka shku dikush me çu në Turki dokumenta? E në kohën tonë kur je kon i ri, po. a ka pas kësi farë përçamje mes muslimanëve dhe katolikëve? Ja, ja, kur s'ka pas, pas tash nuk ka. Tash që po dalin, po dalin, po bojnë, jo unë s'jam katolik, s'jam musliman, po bohen ateista. Ja, që që se, ja, ja, nuk të, kur s'kena pas përçamje me katolik. Katolik i kemë tonë, që gu, guën të në ko. E, këtë, këtë, e në e për tham. E pse po dolin do po thojnë, jo s'e du as këtë fej, as këtë fej. Unë nuk, ja, më thojnë që është, po, ka, janë do që kanë bjesë me feri, që s'e në nina, po, i ka duk ma mirë që është e më bërë, nuk të shku që është. Kuna nuk i duket, i në ti ka zhil, kudur, kush do Kosovë që të një. Faleminderit shumë. Që është.